Përshëndetje tonë, unë jam Eci, këtë ju qeni të e këshu që të video, jeni hi 7% për qëtë sanë, fidget spinner, diçka që e ka marrë botën, krejtë botë auto i cilë qëto fidget spinera, tulli fare, kjo është i Hamzës, e kini parë dhe videon që e akum ble, po ju nështë nuk kini mundësit mi ble, 5 euro për dikonin shumë mëja, ose dikush i ka parë, po thjesht nuk për ju e prindi 5 euro nona ose baba së për ju epin 5 euro thojnë a do mi gjujt 5 euro për i copë plastike ma mirë i kime shku me bletë diqka me hongër ose mi rujt edhe do pare me bletë tona farë teshëve si gjithë që shtu që i gjojnë do e do fjallë edhe s'kanë fajtë se 5 euro për një fidget spinner sidomos me këto kushtet tona e në shumë shtrajka. Sot pegojmë në një video me mbaru në një fidget spinner që në kushton ma pak se një euro. Para me ndoni, fidget spinner ma pak se një euro. Në është ta nuk cilët, sikur që kjo që ka që shumë, po thjesht e din që e këndrejsh vetë, edhe qa që është interesant se mundësh me cila i bot cilët kini me potash në video, krejt sende që ka na duen i qesë në video, qesë background muzik edhe muzik edhe e shpejtoj pak videon, tash edhe e spjegojmë cilat jenë ato sende që na vynë, kini me po krejt në video, të rodhës, edhe ju që i ndresni që të fidget spinera edhe që i kom ndimu dikujna me që të video, po ma mërmeni se shumë kujna kom i ndimu edhe kini me ndresh tash në basi se i videos krejt kini mu kapë, që ato pajisi që na vynë edhe me ndresh fidget spinera. Une e kom ndresh temen edhe që të video përbojnë basi e kom ndresh po folin basi e kom ndresh edhe drejt më të kalëzu po më përqen shumë i thjesht edhe shumë i mirë edhe po cilët bol ta shpigjujem na videos edhe këshyrën ju që ka na duhet pi pajisive, bën një goti edhe sot kap ju një punës ndresh që një fidget spinner ju të regoj une edhe diçka në video në rodhës, kini me po krejt me detaje qysh edhe tek, ku më mundu sa më ma detaje me spjegu, edhe me pas ju ma let me ndreq. Du me thonë, ma pak se një euro ju shkojnë, edhe këshërë një video. Për fidget spinner në vynë gërshont, edhe një vizore, me matë që me prej, dhe cent në vynë, dy peshe, edhe një copë pakete, gjithësysh në vynë edhe një super lepak kena që 30 cent edhe që 30 cent bëjnë 40 cent edhe një shkrëdhyset dhëmve. Për me marë formën fidget spinner duheni me matë mirë 10 cm horizontalisht edhe 2 cm vertikalisht edhe normal të na duhet mu prejek qërë një veqësh po del bukur këtu i ke marë gërshont edhe do na mi hek që ato pjesë ekstra që janë që po do na mi hek një pjesë edhe dyten ka dalë, veç duheni më konë shumë kujdes këto, duheni me përcil vinë që shkon vija, une gati këm gabu qëtu, po e këm dritu, edhe që dole shumë bukur qëtash, edhe qërëni që shdo këtë. Normal duheni me marë këtë paketin që e ka një fotografi në bas, puna që ma vonë tash në video kini me po, duhet mu kapë 5 centsha, që tash qëtu, jom të indreq, midisin të jalyp, mesin e këti fidget spinner prej qoshit në qasht du me thonë prej të majtit qasht në djathtin edhe ta shkojmë prej djathtin të majtin që e këtu ja kom gjetë midisin të aman kosht edhe që qërdoket edhe munde me qëpu tash këtu të aman për midis se për na vynë për ma vonë tëna me shti që aty e tash mos mundu ma vonë se kem tëna punë edhe me super lepak ma miro që tash me qëpu edhe me bot gashme aty biren për ma vonë mi shti ato mbajsit për gishta, për fidget spinner. Këtu i ku marrë tash 5 cent, edhe që shumë 5 cent rublak, ta duhet me bo fidget spinnerin, majen duhet mi apre edhe mi abo gjysë rumbullak, po mas pari duheni me matë ka 1 cm gjysë pri tenelte edhe pri poshtit ka 1 cm gjysë, që shumë këmë bëhune këtu. 1 cm gjysë, këmë gjithë ku është pika, edhe veqë prejkë që ty pikë, du me thonë, deri që aty kome arë nëse qëponi për mi shti 5 cent mërda që aty duoni me ditë ku është mitisi i tretes, dytes edhe i tretes birë që aku i kom bota shumë në vjetë që është shtoket ta shëke mitisin do me thonë munden mi shti edhe 3 mërda ato lagera qënë po une këtë
rast nuk kom lagera i kom 5 cent, arsye se i qesim 5 cent, unë arsye në matë runda edhe kure cilët ma shumë se pesha e ngre, unë a majtë dhe unë a djastë, që shë cilën e ngrejnë, se cila unë në vetë, edhe që e kujëm që tash këtu taman direkt i hek ato që është ekstracion, te përqion ato pjes, e bën si gjysë rrumbullak, i ku mbullon në 2 unë, tash na do të mi marë gërshont, edhe më mundu sa mi prej ma rrumbullak, s'është fort këtu dert i madhë, a prejet mirë se 5 cent që vjen për mbi, po veç sa mi ahup ato qoshet, mos mi dalë unë ash 5 centit, që një unë e kryva, ta është kena mi hi shpejt edhe onës tjetër, se ka dalë dalë është të e marë formën kë fidget spinner homemade, që edhe një qash në kam betë këtu. Qërtash, kjo paketa që e kom ndorë, në keton këtona që është si paket, nuk ka shansa mu ka 5 centit. E ka një fotografi kapt në basë, duhet mija në gjitë aty në fotografi. Tash këtu jom të i bo mbajsit, du me thonë mbajsin e gishtave që kanë me ardhë me disë tash kini me pa. Du me thonë piqes 5 centsha në fidget spinner mi pa që shdoket një herë, edhe gjithë që shduhën i me mbajt me në paketa duhet me pas në i fotografi në basë për mu kap 5 centshi me super lepak. Si që shëshin këtu jo mundu bal me preqet super lepak, pak ka stërpik në ekran që mu ka duft me një herë me fshi, edhe që tash mundem me qu, edhe i qesim super lepak, i qesim në paket aty posht që me një herë duhet ka dalë miqit, s'ka nevoj shumë se kapet me një herë që qitem pak, me një herë e në gjesim 5 centshin që aty që kapet automatikisht zbon as 3 sekunda veç është i kap, se paketa është sikur normale dinju pi mbarot pi drunit letra, edhe kapet me një herë, edhe tash onën tjetër e qesim pak qështu që e, edhe janë gjesim 5 centshin tjetër që e ka da dole që është do këtë tash shumë bukur është me pa qërëni. Në dy onë është tash kap ka 5 centsha, du me thonë të kësha provu në ato në tjetër mi ka 5 centsha, s'ka shans, tash neve na duhet si që shtash ma heret me ndreq aty midisin për mucil, a jo, tash kini me pa edhe vetë që është ndreqet midisi, që e ku i kena marë një copë letre shtu, tash me qëto 5 cent e rumbullaksojmë edhe e bojmë një rumbullak rreth më rreth, edhe i prejmë, kur i bojmë që ato dyrun bloka, me njerë e të na kalojmë të sendi kryesor. Që e këtu i kena përfundu dyrun bloka, jom të i, për moment jom të janë dreqë midisin edhe të në dyrun blokave, këtojnë ato rrun bloka ose mbajsit ku kena mi mbajt në gishtat, kure e cilin fidget spinnerin, pak o zërëm e shpu se duhet krejt ka dale, mi a gjetë shumë mirë midisin, me bomës me gjetë midisin duhesh opet, me prej edhe një rumbullak tjetër, po ju duheni mu kujdes ka daldale ulluni edhe kini kohë për gjithë shka, du me thonë sot diqka shtraj, du me thonë lepakin e kena blej 30 cent qatë super lepak, 40 edhe 10 cent që i kena qaty në fidget spinner, du me thonë krejt në ka kushtu 40 cent. Ta shumë të mundu mi bo birat këtu në këto mbajse që kena mi mbajt me gishtat, duheni me këqyrë sa ma shumë me qilu me bo birë në qendrë, se une këtë mbajsin e parë nuk ja kom fut në qendrë, edhe tash e kom marë për zdyti për me shty pak ma onash, edhe na vynë tash so ma qendrë aq ma mirë, se tëna e mban balansimin fidget spinner shumë ma mirë, edhe e ki ma mirë për gishta, që tash këtu e kena qit një onën, e jena tu e afru, po jo me pështet krejt, mos haroni veç e afroni në 1 mm ofra ty mbo një luft 1 mm, që një onë edhe tjetër onë gjithashtu, tash është, tash vjen të pjesa kryesore, që këto i ku ma fru so ma shumë, edhe tash vjen pjesa kryesore ku duoni me bo me kujdes, që kjo është sendi kryesor edhe ma smeransi që duhet me bo në fidget spinner, që ku e merë një super lepakin edhe pik një veç pak që ty, veç pak mos ma shumë, se mundet me pik posht, edhe
me jo bloku krejt punën që e kini bo deri tash, edhe mi anis prej fillimit të na mendresh edhe një fidget spinner. Që një unë e kina kry, kjo teret shpejt që është tashune, merni me kujdes e këtheni, mos piu kapet në përgishta kjo lepaki se shumë keq është mu për veti po më pengon, pak i ndimoni të e fry, edhe në basë që teret me një herë, na mundë me marë edhe me pre me gëshon të pjesë që ndalë tepër ose ekstra që shtonë edhe që një unë e kina pre edhe tash e kthejmë për provoj njëra apo cilët edhe për kthej tjetër unë për prej miri shkonë me pasë dhe një fletë gryse për me bo rafsh. Fidget spinner është gati, po shkojmë për testojmë.